Kemenz Guri, vetëm i përfaqësuesi i opozitës në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, ka kërkuar nga Parlamenti reformimin e këtij institucioni. Ndërsa ka raportuar në Komisionin e Ligjeve për zgjedhjet lokale të 30 qershorit, ku opozita nuk mori pjesë, Zguri ka vënë dukje se KQZ u bë viktime për plasjeve politike. Si trupe ngritur mbi parimin e balancimit politik, KQZ-ja është destinuar të dështojë kur vihet të përplaset me politikën. KQZ-ja këtë radhë i mbijetoi përplasjes sepse ajo nuk ishte në themel të konfliktit, por thjesht një nga viktimat e tij. Një përplasje tjetër e ngjashme ose më e madhe se kjo mund ta rrëzojë KQZ-n dhe bashkë me të gjithë administratën zgjedhore. Prandaj, ka rëndësi imperative që kuvendi të ndërhyjë, të reformojë institucionin, ta mbrojë atë nga vala goditëse. Në qershorin e 2019-s, bojkoti i opozitës detyroi KQZ-n të eksperimentonte me komisioner të përzgjedhur nga vetë ajo për të plotësuar vendet e lëna bosh nga PD e LSI. Një praktikë kjo që sipas majorancës mund të shërbejë për depolitizimin e plot të komisioneve. Ky është sipari i depolitizimit të administratës zgjedhore. Mbushja dhe KQZ-ve me shteta si aplikojnë notarisht për të bërë pjesë e grupeve teknike të administrimit të procesit zgjedhor është depolitizimi perfekt që duhet ndodhë në të ardhme. KQZ dhe administrata zgjedhore në tërësi janë çështje që aktualisht po diskutohen në tryezën e reformës. Për Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, majoranca mbështet propozimin që parashikon një KQZ të ndarë në tre organe: Komisioneri Shtetëror për Zgjedhjet, Komisioni Rregullator dhe Komisioni Ankimeve. Ndërkohë që Partia Demokratike ende nuk ka një propozim. Por të dy palët bashkohen në mendimin se formula aktuale e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve nuk funksionon më. Ndërsa për administratën zgjedhore në tërësi, majoranca dhe opozita ende nuk kanë arritur të gjejnë konsensus, pasi PS kërkon depolitizimin e plot, ndërsa demokratët vetëm të pjesëshëm.